kjo është drejtësia. Sot unë njoftova që prokuroria që la barbarët jashtë për të piraki dhe të rregulloj deklaratat dhe prova që mund të gjeten, është hequr nga çështja sipas kërkesës sime. Çështja është marrë nga ekipi prokurorë dhe nga prokurori vetë. Që drejtësia nuk u bë, ku shkuan? Kjo është drejtësia? Për 9 ditë kanë ndodhur shumë gjëra, janë thënë shumë gjëra, ndërkohë që unë rendja sa në Varreza, sa prokurorin e Korçës, sa në shtëpinë e vllajt. Për 9 ditë drejtësia nuk ka folur fare, jo se dua unë, jo se vllai im viktima, por se nuk mund të kaloj një vrasje e tillë sikur është një ngjarje statistike kriminale në një qytet të vogël. E hiq nga duart e maskarenjve, gangove, horrave të qytetit ku kam lindur dhe rritur nga fllisirat e Pogradecit. A i din ju o miqtë mi se horri që ka marrë përsi për vrasjen, po e theksoj horri që është në burg, është organizuar që ta marrë përsi për a i, dhe vetëm a i vrasjen që të shpëtojnë të tjerët. Pra duat them këtë, që edhe ky maskara kër u dorzuan polici tha, Eglira vetë nuk e preka fare me dorë, nuk pranoi as këtë gjë. Prova s'ka, kamera s'ka, njeri dëshmitar që e bërja i nuk ka, bashkëpunëtorët e ti tha nuk pam as gjë. Atëherë përse u dorëzua, përse u arrestua, ta lënë të lirë edhe këtë horë si të tjerët kur s'ka asin provë, se Egli vdiq vetë, si u tha në fillim, vdiq nga pia, kështu o policitit. Pas që tha një konferencë shtypi, si rezultati dhe primeve profesionale të policisë, u po e mundur zbardja i gjarjes në kore e kore, është arrestuar autori. Interuar drejtor ku shdo qofsh, se sta mbaj mund të emrin, një nga vrasit e vlajti mu dorzua vetë pas i brau e eklin, iku në shtëpi, jetë i gjumë zhua dhe si shdeklaron thiri avokati në telefon dhe shkoj të dorzohet bashkë me të. Dhe kur u dorzua kjo maskara tha, e glira vetë në tokë, nuk e preka me dorë. Kjo është e vërteta? Policia e pa Eglin tek sa lëngonte në rrugë për 13 minuta dhe nuk e preku me dorë, si kur ishte një makinë që kishte patur aksident dhe viste ekspertin rrugor. Maskara i që mori pjesë në vrasi nuk e ndimoj ta qonte në spital me makinën që e kishte në trotuar. Maskara i ka një emër Leonida Guqa. Ky është i trafikant që një mirë policia e Pogradecit. Ja di mirë bëma, ja di mirë dhe se qëfar ka bërë bashkë me treta tjerët dhe sot është një mirë. Kjo është drejtëria, drejtësia e policisë, zoti drejtor. Por nuk dua të akuzoj nga sheshja shkën se qdo gjë do të bëj me letra, me liqë, jo është me fjallë. Bravo! Pjeshtë, doja të tregoja pak nga e vërteta, nga e vërteta, nga e vërteta, që do buqa dhe nuk të heshtë, që kam grumbulluar për vrasjen e vllajtim. Hetimet, hetimet do t'i ndjekë